A i kishte filluar të vdiste, sepse ishte ftohur deri te gjunjët, kishte filluar vdekja, prap besonte se do ngriheshe. Dhe i thot Kostandinës, edhe në qoftë se vdes, trupin tim të vdekur, trupin tim të vdekur, sa i e dinë që shpirti nga trupi, trupin tim të vdekur, ta shpinin por adec. Kupton? Dhe vdeti pak dhe i tha, po ke lek ti bje babkës të më shpjesh mua në por adec? Kishte dhe halin tuaj, a do mund të përbalonin shpenzimet? Kjo është merë. Dhe më thonë, se aji e ka gjithë komoditetin e jetesë e një jeteset mirë. Dhe aji, për shkak të kohës së mbrapsht, për shkak të se Shqipëria u caktua të kaloj atë kohë, që të shkonte në dekadencë, që të shkatroheshe.